يا من شغلته الأهواء بادر للتوبة أسلم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم سلم للذي سوى كل الناس من آدم يا مهتم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين ثوي كيو شروغا إيم إذن نفاق تچار إيك أون ثراست الله أون ذا آي كفين پاسمي Lartë të metave është Allahu, e unë nuk jam nga i dhujtarët. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم فندروينا شكرا كابونا سيب نو تاكو نكت شتات مات مسلمان و سيلي قائمين غستيوان إن شاء الله الله عز وجل نبان نسيب ش نو تاكو من محمد صلى الله عليه وسلم ن جنة الفردوس نشوشني المات ميز شوق تتينا të zgjedhur, dalur, me shihidat, me sinqertit dhe me ata të cilët Allahu Azze o Gjeli ka pregatitit për natë gjenet atje. Duke pas për asy se në shoqnin ton kemi shumë probleme të mdhaja, lidhje me martesën, lidhje me kurorëzimin edhe me shkurorëzimin, sante, unë e ku vendos me fol pak ma te për lidhje me martesën, se që duhet muslimani me usil dhe thot me shoqnë e vetë, edhe duke pas për asyqë se krejtë jeni tri edhe qëta që kanë kanë martue shpejti dhe thot duhet më balafaqu me këtë problem dhe sa qëta që kanë martu me di dhe thot se qysh me i tejkalu disa probleme, disa sfidat të cilat paracitet në jetë inshallah pra të jetë se i sotit ka më thonë dhe thot puna e vatesit edhe puna e qëpërëzim mas për e herë pra ta se mi fillu këtë dërës du me shpjegu një regull të cilë në regull shpesher na muslimant për e harrojna. Cila është ajo regull? Ajo regull është se çdo gjë që ka ekziston në sipërfaqen e tokës e ka metodën e vetë si që shpëna. Ose çdo gjë që ka është në sipërfaqen e tokës e ka metodën e vetë që shpëna. Edhe nëse punohet që ashtu që është e projektume, që ajo ka me hecë për para. Po nëse ajo punon që ashtu që nuk është e projektume, atëherë do thotë që ajo prishet apo nuk shkon për parë. Pra të shqie pra edhe njerëju së kur krijes që Allahu Azze o Gjelle ka krijuë ja ka quen një qitap i cili qitap e kojmë një Kur'an e nëse muslimoni ose njerëju punon si pas shatina qitapit, jetë e tina shkon mirë. Po nëse muslimoni nuk shkon si pas shatina qitapit, atëherë do thotë jetë e tina nuk ka shtaman edhe nuk shkon mirë. Për këtë qështje pra ne si musliman duhet me i kuptuar disa gjona të cilat janë se nuk është islam veç me thonë la ilaha illallah Muhammed Rasulullah edhe me falë namazin edhe me agjinu më mujnë e Ramazanit edhe me thonë zëqatën e me shku në haqë. Këtë janë shtyllat e islamit, por islami është ala ma gjanë. Islami dhe të thotë fillon pikur që është prej gjumit e tek të jetë të satë bisha petë në gjumë. E në kohën kër jetë në gjumë, atëherë Allahu Azze o Gjellë ta kanë ngritë lafqin, nuk të shkruun, dhe thotë gjunohën nëse kanë dhe një qfarë gabimi. Ama kur të flenjsh, shkruun se vape. Se qaj cili bjerë me fletë me bismillah, edhe me doftë të mira, të cilat ne ka mësu për nga mejë sallallahu alaihi ve sellem, atë gjumën e vetë e ka i vadet. Po qaj cili dhe thotë nuk flenjë këtë mënyrë, dhe thotë normal që Allahu Azze o Gjellë i dimë punë të timbe. Por, njëtën tonë kemë edhe shumë elemente tjera, për të cilat Allahu Azze o Gjellë në ka kadu se qysh duhet me quë, jetën, e pa dyshim, një prej atinve elementeve është jeta familjare,
të cilën na e jetojna. Edhe se cili prej neve, do të ka një familje, ka një babë, ka një mamë, ose është një burë, ose do të muhon për gjesë për da një kam, ose është një gruje, ose është nuse e një kujna, do të këtë jetë, të cilën do të na e kina edhe e jetojna, edhe për këta Allahu Azza wa Jall na ka prunë gjykime, na ka prunë do të thotë vendime, na ka prunë ajete, na ka prunë hadithe, e nëse i praktikojnë ato ajete, nëse i praktikojnë ato hadithe, normal që jeta jonë ka më shku për para. A nëse nuk i praktikojnë, atër normal që ne kena me pasën probleme. A kemi qa? Dhe thotë, qka nuk ashtë musliman që e njëri i cili e falë namazin, e kur vjen puna me i kry obligimet familjare, atër i kryin si pas menës vetë. Nuk i kryin që ashtu që i ka kryin, thonë Allahu, por i kryin që i merë me India. Ki do tëtë nuk ka musliman. Po musliman, kush ashtë musliman? Musliman është qaj i cili ju mbështetet apo ju nënshtrohet fjallës a Allahut Azza wa Jall, prite Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahi Rabbil Alemin, e tek pejët i agjen fund, kule udhur Rabbin Nas, Melikin Nas, Ilahin Nas, min shërri l-vazvaz në khan nas, e ledhi u azvisu fi sudurin nas, min e gjinnet i van nas. Dhe thot, pin fillin të Kuranit, tek tjetin fund të Kuranit, qka ka, dhe thot, mes qëtën e tudi fletave, qaj i cili praktikon qëta ajete, edhe ju nështrohë qëtën e regullave, që ti e tërna që kri me bare që ullat kohë që ti kohë që musliman. Ama për deri sa më falë falët, që adetin e thotë, zë qatën e jetë, ama kur deri puna me i kry disa probleme tjetës vetë, e po vallaj në të këshilën e që shtot tradita këtu në gostivarë, se në në shkup nuk e kina tradit që shtot, se vallaj të nashtë marë që kjo punë, se që kjo punë do të më bo, se mu s'ma mërë menja që shtot, se të këshilë shka thotë ligji ma që njësë për këtë punë, a mbjen mu mirë, a së mbjen mu mirë, që ke nuk i ka kuptu në mesenet mirë. E halo, ma keq, është qaj, njeri i cili kur ka probleme familjare, edhe ato problemet familjare vjen tani kush prej vllaznive musliman, i ka thonë se Allahu Azza wa Jall ka thonë çështoj se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë çështoj. Edhe ai masani man fund vjen, vallahi thotë mua nuk po mbegënisit kjo punë, po unë kam migra çashtu çish di. Unë vetë sepse për ato thyse se ligji te na jep më mirë se çish vjen fshi jot. Çka njëri i cili që do punë, çështoj i çon, i duhet me ditë atë se Allahu Azza wa Jall thotë: "Wa man lam yahkum bima anzala Allah." Çai i cili gjykimin e tij na nuk e vjen, qashtu qysh Allahu është razi, fa ulaike humul kafirun, që të dhëtë fandal prej kolosekit, dinit islam, janë dhëtë si qafirë. Ose, ajeti tjetër në të sinë Allahu Azza wa Jall në ka urnu e ka thonë, prej në të nazatum fi shejim, fa rudduhu ila Allahi wa Rasul, in kuntum të uminu në billahi wa ljomin akhir, dhali ke khejru wa ahsenu të awina. Të të rekonë se, vini, në një çështje, edhe për çohen, për çat çështje, nuk dini se ç'është më bon, këtë punë te kush duhet me kthi, këtë punë duhet me kthi te Allahu, edhe te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do thotë, në jetën tonë familjare, me kohë se keni probleme, edhe nuk dini se ç'është më balla faqose, mi te kalu, do thotë ato probleme. Selam. Wa alaikum selam. Ç'është do të thotë me te kalu? Thotë, fe intenazatum fi shay, me kohë se vini te ndonjë problem, të dhe një qështje që ka nuk dini me zgjedhën, atë qështje të kush dhëtë me këti, dhëtë me këti të Allahit, edhe dhëtë me këti të kush të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse, in kuntum të uminu në billah, që ata që ka i zojnë besë Allahit, punë të tënëre i këtej të libri tina, edhe të uzimi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dërsa që ata që ka nuk i zojnë besë Allahit, që ta është dalimi mes besimtarve dhe jo besimtarve, ato punë të veta i këtajnë të menja e vetë, ose të tradita e vetë, ose të psikologjia e vetë, ose të sociologjia e tinve, e ku e di unë me radhë dhe të që ka kanë ato me qëfar ligji, me qëfar gjona, me qëfar sene dhe të të mirë. Qëta dalimi, in kuntum të uminune billa, me konë se jeni pre atinve që ka i zeni besë Allahit, edhe me konë që jeni pre atinve që ka besoni edhe e dini që një ditë kini medal për para Allahut Azza wa Jall, e zeni besë ditën e gjikimit. Kjo pra është gjikimi më i mirë, edhe për juve ka më thonë mas mirti nëse punon çashtu që thot Allahu Azza wa Jall. Pse ka më thonë për neve mas mirti? Për të syë se Allahi atina i kosh mi falë, qka në ka kriju neve, e ka di kush sa mundet me bajt, kush sa ka ranësi, kush për çka është për gjesë. Dhe thot, se cilin për neve kër ka kriju Allahu Azza wa Jall, kofta i mashkull, apo kofta i femën, ja ka mon detyrat e veta, e kër ja ka mon detyrat e veta, atëherë pra, e kam mësu se ti që kaq mundesh me bajt, edhe e drejta jote anë që kaq, ti obligohesh me këta, ai obligohet me këta.
فضل الله عز وجل القرآن الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض çka burrat janë për gjecat e grave. Pse? Allahu ka dashur mi dallu këto. I ka dallu burrat pe grave. Edhe i ka dhënë këto burrat çka për gjecat grave. Por kur i ka dhënë për gjecin, edhe kur e ka dallu Allahu azza wa jall, atëherë ka lip obligime prej burrit. Çfarë obligime ka lip prej burrit? E burrit është që me ushqyje gruin. E burrit është me bulu gruin. E burrit është me u kujdes për banesën. Dhe thotë çka? Fi do thotë që e i dallu, po mas e i dallu, atëherë edhe obligimet janë më të mëdha. Pra ta që pra Allahu ka një rom, dikant e rrit, dër kanë e zbret të poshtë. Dikujna e jepë përgjësi, dikujna do të me ndëgjuat përgjësi. Dhe sa ka ona tjetër që atina shka e ka rritën, atina do thotë obligimet ja ka bo më të mëdha. Dhe thotë kur t'i vënëshin kanë dorë, apet ato vinë barabar. Kjo është hikmeti, ursia Allahut azza wa jalla. Para të fje, pra, duke i pas parasysh këtë qeshtje dhe këtë gjana, atëhere, pra, muslimoni, kur të hen jetën bashkëshortore, edhe kur të anis punën e familjes, janë disa regla, të cilat regla duhet me i pas parasysh, të cilat ne kam su dini jonë islam. Thëtë Allahu Azze Vajel në Kur'an. وانكحوا الأيام منكم وصالحين من إبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم مرتوني 33 të juaj do thot urdhën për Allahu Azza wa Jall ka ardhur që muslimani e ka për obligim me u martu edhe këtë urdhën kush nuk e praktikon ka dal prej menhexhit apo ka dal prej kolosekit apo ka dal prej dinit ton islam prej asaj që Allahu Azza wa Jall e ka urdhëruar. Do thot na si musliman e kemi për obligim me u martuar, pse Allahu Azza wa Jall na ka urdhëruar. Një shoqni e cila i thën këto parimet Zotit, ajo shoqni shkon te poshtë. Një shoqni e cila nuk don me u martuar, për parim nuk ka. Një shoqni e cila nuk don me ndëgjue urdhën e Allahut Azza wa Jall, Allahu ka më shkatërruar. Për ta thënë do thot ka urdhën për ajete tjera, ku thot nëse nuk jeni njerëz jo, çka i bani ibadet Allahut Azza wa Jall, Allahu ka më shkatërruar juve, edhe ka më pru disa njerëz më të mirë se ju, çka kanë bëjë ibadet Allahut, aty na i kush më fal. E një prej ibadeteve të Allahut, çka është? Ai do thot martesa. Do thot një prej ibadeteve të Allahut është martesa. Ti kush mund të thonë çish është ibadet? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendë ka thonë në çdo gjë njeriu ka do thot se vao. Ka thonë edhe kur flen me shoqin e vet e ka se vao. I ka thonë ja Resulullah, njeri edhe kur flenë ka me shosin e vetë ka se va? Ka thonë po, me konë se a i shkon edhe flenë, a janë i kanë tjetër shka nuk e ka vetën me një qa. Ka gjuna? Po ka, bile gjuna për gjunaheve të moja. Ha? Pre gjunaheve të moja, dhe thotë njeri me fletën me qëta shka nuk e ka një qa. Atëre ka thonë e kundër ta e sajna ashtë se va. Dhe thotë, se va për qka ashtë? Se va për dhe thotë ashtë pjesë e ibadetit. Pra ta fje pra, muslimani e ka për obligim do të thotë këtë urdhën të Allahut Azza wa Jall me quhe në vend. Për këtë çështje thotë martoni 33 të juaja e nëse ato 33 të juaja do të thotë janë të lirë apo janë rob se përpara ka pas do të thotë edhe rob ka pas do të thotë nëse janë të lirë apo janë rob atëherë çka e kanë për obligim do të thotë mi martu edhe robin edhe robneshë, su kështë ka ka për parat, sot nuk ka. E këtu vjen një problem tjetër. Cile është e problem? Aje problem është se shumë njerëzi nuk dojnë më martu për çfarë çështja, nuk dojnë më martu pëse thëtojnë nëse martonë, a pale a kam e mujtë në mërujtë gruen temën. Une sot nuk kam pun për veti, nuk për mujtë vetit, mi dalë qështë, po tash ku ta marrë dhe një njeri tjetër, a ku do në atërë, hiqëm a ishtë s'ka me mujtë me bëhë kur gjonë. Kjo është shka shejtoni vjen njerëzve ju ban vezvese. Thot Allahu Azza wa Jall në Kur'an, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Thot najna ata shka juve jop në rrezik e ju furnizojna, po sikur shka jop juve, kena me ju dhonën edhe evladit ju. Do thot mos kujtohet dikush që ai e man vet vetin, edhe i sjell vetit pasuni. Jo, Allahu është ai i cili e bjen pasunin edhe i jep vet vetit, do thot çdo gjë. Edhe evladëve tu edhe riskin do thot Allahu Azza wa Jall ja. Po në këtë ajet
Allahu Azza wa Jalla thot: "In yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadli." Me kon thot që janë fukara, me kon që janë dvobekët, Allahu është ai i cili i pasuron prej fadlit tina, prej dhuntijës tina që Allahu Azza wa Jalla ka. Dhe thot faktikisht, kur Allahu Azza wa Jalla ka bon përgjes për gruin, ka thonë rrijalu qawwamuna ala nisa, burrat janë përgjesit e grave. A shështu? E kur ka bon ti përgjes, e ka kërku prej teje që ti ata me mirë mbajt, me i dhonë me hongër, edhe me pi, edhe me veshën, edhe me strehue, Allahu Azza wa Jalla e ka morë ndërhyjde, qka? Kur të martohësh, me të ashtu e di dhe thotë pasunin, edhe qatë logaritës e ne ke pas për veti, me të dyfishu edhe për shosin tonë. Po masene Allahu Azza wa Jalla, kur të qënë një evlad, edhe për atë evladin tje pasunin. Po të qënë qëtën edhe për atë të thotë tje pasunin. Për këtë çështje pra, muslimani asnjëherë nuk duhet me utuën prej fukarallëkët, për ata syse se fukarallëkën është Allahu Azza wa Jalla i cili e hekën, edhe Allahu është ai i cili e çon rrezikun. Për ata syse secili njeri i cili ka dalë si përfaqën e tokës, rrezikun e ka të garantuar te Allahu Azza wa Jalla. Përsa kur ti sot të rrezikun, kur Allahu mos ti shkruan më çka më hije në fytyrën e tina, Allahu e çon melekun mautin thot, shko merja tina shpirtin. Për këtë çështje vllazni, muslimani pra, e pas ka obligim me martue, po kur të martohë, qish mu martue? Do të mu martue në atë mënyrë qish nga kam suhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Qish nga kam suhe? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ja ma'ashar al-shabab, men istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj wa yuridi." Kush ka mundësi me u martue, let martohë. Dhe thotë urdhën prej Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që kush ka mundësi me u martue, let martohë. Po për këtë çështje do thotë ka disa obligime, disa kushte, të cilat na e kalon dini jon Islam. Obligimi i parë çka është? Obligimi i parë është do thotë me pasën në razillëk. Do thotë mes burrit edhe gruas, apo mes çatina djalit e çasaj vajzës ka po martohen. E çka razillëki, i cili do thotë duhet të bëhon prej tudi parëve, është një sel çka përpara e kena praktiku, edhe sot do thotë e praktikohet, por për fat keq ka njerëzit duke kanë kuptuar do thotë bashmir, edhe nuk po din me i komentuar fjalët e Allahut apo traditën tonë, të cilën e kena traditë fetare, do shtaj keni pasë kur shkohet tani kur muqhuet dora e Musës, çka thotë? Thotë Allah ne mrile pe Amer Kaulile, a e ke lip çikën filanit? Po ja kum lip. Edhe ai ta ka vënë. Killa çka do thotë? Killa fash turqisht, nëse e kupton. Allahun emrin e dhe thot me urdin e Allahet, a këtën, pejamer kaulide, ha? Me kaulin e pejamerin sallallahu aleyhi ve sellem, dhe thot me urdin e Allahet azze o gjen, edhe si pas traditës apo sunetit të Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, aja ke lip qikën filonit, po aja kum lipë, edhe ajta ka nëmë. Që kjo dhe thot, aj pëlqimi i parë, i cilë dhe thot vohën, mes dy qifteve, është që ka me kalon din njën, Islam, të cilin do thot hala do të me praktikue, pse se qashtu nga ka mësu Allahu Azza wa Jalla, nësa muslimani, nëse do me quë jetën e vetë qashtu që shashtë Allahu Azza wa Jalla razi, atër do thot do të më mbështetën të fjallët e Allahu, të fjallët e Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam. Pas taj qka ka? E dyta qka ashtë, thot për Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, la nikaha illa bi wali, nuk ka niqa, nuk ka bashkjetis, nuk ka përbalim, nëse përgjesi i vajzës nuk është razi. Do thot një vajzë e cila del në derën e huaj, ajo kur del në derën e huaj do thot duhet me dal me përgjesh me pëlqimin e kujna të babës vet, apo me pëlqimin e çatina që ka kujdesën tek tetë sa i ka bën 15 vjet, 20 vjet, 30 vjet, tetë sa bën do thot për mu martuar. Për shkak se dikush ka kon përgjes për ta, mase ka kon çaj përgjes, do thot duhet me marr pëlqimin e tina me shku me razllëkin e tina. E qëtë hadith për Amir sallallahu aleyhi ve sellem, na sot qka jemi modernizu, edhe qka përdojnë Amirin Evropë, edhe qka i kemi harruhe fjallët e Allahit dhe fjallët e për Amir sallallahu aleyhi ve sellem, për e borna si demode, ose për e borna si sen i vjetës, e qka ka nevoj dhe sot me vetën e babën, ose me morë pëlqimin e babës, edhe qka nda nikon për e vetë kërkan heq. Dhe sot sot, ti, i cili mendon mes për veti, që shtu me ndonë amanese, kur Allah Azza wa Jalla të jep një evlad, edhe kur të arrish 20 vjet, e pastaj e qëkon dikun pa
e mor përgjësin tonë hiç, ose pa të vetë ti hiç, e neski me mor vesh fjallë të Allah dhe fjallë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye pra, nuk ka një qah, por derisa prindi apo përgjësi i vajzës nuk ashtë razi. Dhe thot, kjo ashtë kushti i dy. Kushti i tret që ka ashtë? Dhe thot, kushti i tret ashtë që së paku që të Allahin, Allah në mrile dhe pejamer kaulile, shkaj kanë thonë për para, apo me urdin e Allah, dhe si pas traditës e pejameris, sallallahu alaihi wasallam, me ndëgju dy veta. Përshka, se dy veta janë ata të cilët dëshmojnë për para njerëzve, edhe dëshmojnë për para Allahut azza wa jalla. Edhe çdo dëshmi në dinin ton islam, dhe thot bëhet me dy veta. Dhe thot hana e re kur del, do të spaku me pa dy veta. Po kur thot dikush që ka vedh, duhet më konë dy veta me dëshmu që ka vedh. Ose kur thot dikush që e ka bo një pun, e vrajti filonit, duhet s'paku më konë dy veta që ka dëshmojnë. Për zdo gjon, dhe thot duhet më konë ka dy dëshmitarë. Po edhe te një qahi që filonit me filonit, dhe thot u banë në miq, e reada që ikën e aboni për hajnë, dhe thot duhet më konë shka s'paku dy veta që ka dëshmojnë. Dëshmija shka ashtë? Dëshmija ashtë për me heken e emnat e këqe, edhe me ju në gjitë emnat mirë. Dhe thot kur një njerë shkon edhe jalip vajzën filonit, edhe aj filoni jep, edhe këto dy veta e shofin atë marveshje që ka e kanë bojnë, këto dy veta nesër dalin edhe thojnë, a filoni a bo mik me filonit. Edhe filoni ashtë dondër, kjo filon esha ashtë nuse. Edhe nuk i thojnë atë këton filoni që shpithojnë anë ati të keqit sot frajer, edhe asaj femë nësa këton e sila delë më shqitit rrugës kulen. Po qka? Dhe thot, ato emnat e tine dhe thot nuk janë të mirë, fetarisht, por na, dhe thot kur jemi prish, atine të këqive ju kemi vnu emnat të mirë, nësa atine të mirëve ju kemi vnu emnat të këqe. A realitetin edhe e drejta është diçka tjetër. Dhe thot, filoni është dhondër, dëshmojnë që të dy veta, edhe filoni është nuse. Edhe që ajo qi, kur gjenë nesër të shpia e këtina, thot pas ka orë nusja. Edhe ti kur shkojsh të shpia e sajna, thot pas ka orë dhondëri. Qka dhe thot puna e dëshmis. Pastaj, ka edhe një element tjetër, i cili element është elementi i mehrit, apo elementi i niqahit, të cilin element, ata të cilin të janë konë armisht e Allahut, edhe armisht e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, kanë dashë dhe thot me hukmën prej traditës tonë, duke fut dhe thot do çdo element, duke thonë se që musliman për ishit kanë qikat me pare, edhe për kërpe kanë pare, kër e di shka e, ato nuk janë hajvan mushite, për e di shka 100,000 muhabete, të cilat i kanë shpikën kush, armisht e Allahut, edhe armisht e dinit tonë islam. Ajo çka është, dhe thot puna e mehrit, Allahu azza wa jalla ka përmene, ka thonë, atu sadukati hinne lihle, jepjani, dhe thot sadukat, sadakata, po dhurata, të cilat ju takojnë grave të juaja. Dhe thot është obligim që burri gryz vetë mi dhonën diqka. Për çka mi dhonë diqka? Se thot për amej sallallahu aleyhi ve sellem, të hadu, të habu, jepni njëri tjetëri dhurata, e Allahu azza wa jalla e shtonë dashënijën. Dhe thot kur dikujnë ati jep dhe një dhurat, Allahu azza wa jalla me qa dhurata e shtonë dashënijën. E mas shumë t'i shka ka nevoj për dashuri, ka nevoj për dashuri mes qiftit të ri bashkëtor. Dhe thot, mes qiftit të ri bashkëtor, ka nevoj për dashuni, se me dashuni dhe thot, njëse djeta. E masën e pi dashunis, kalon në respekt, e pi në respekt, masën e kalon në mëshirë. E kemi qonë, dhe thot, a i haqi baba shka e kena të shpia në agje, me haqi nene shka e kena. Nuk ka më dashuni, asë respekt nuk ka, se nuk ju tukëtur, për shka ka, ka mëshirë. Asë mungë, bërma një tabletë, jashtë në tabletën, një bardakuj, që një bardakuj, që e t'i loj, kom, e të mloj, apo nërth, asë po nërth, ma, gjdo punë e banë me mëshirë. Ama në fillim, dhe thëtë, nuk ka punë e mëshirës, pa punë e dashënisë, edhe që në jetën në të dashëni, e mehri, është një prej elementeve, qka Allah azze o gjenë e mbjell dashënin në mesin e të di palëve. Për këtë qështje bravë, këtë regull të madhë të dini ton islam, të cilën e ka urdhnu Allahu edhe e ka praktiku Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, ka orë në hadithe, kur Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem e ka zatet një djallë të ri, edhe i ka thonë, a u martohë, ka thonë po, a i dhavë di shka në rrësmanë, ka thonë, jo, se s'pa të shka me dhavë, të shka bile një unaz të hekrit, një unaz të hekrit që ka bleje dhe që e agresohën e thuj që kila e kije me rast në martes, dhe të që kja është me hrijat, dhe thot një unaz e hekrit.
Apo ka pas raste kur Muhammed sallallahu alaihi wasallam e gazetet një djalë të ri, ka thonë, oti filan, u martova, ka thonë, jo, pse? Ka thonë, s'pukam shka me thonë, meher gruis. Ka thonë, a e din, ka thonë, kullu vallahu ahad, ka thonë, po e din. Ka thonë, a e din, kull e udhu brabin felet, ka thonë, po e din. Ka thonë, a e din, kull e udhu brabin nas, ka thonë, po e din. Ka thonë, a e din, idha zul ziletil ardu zil zaleha, ka thonë, po e din. Ka thonë, shko martohu, edhe që to katër sure, mësoja, shëqëston. Dhe thot burri si burr e ka për obligim, dhe thot burri si burr e ka për obligim që shoqës vet diçka me i dhuru. Koftë ajo prej pasunis, apo koftë ajo prej ditunis. Ama, aj si burr dhe thot dohet me investuar të gruja vet me diçka. Thojnë ulemaja, kure kanë analizu dhe thot këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një njeri i cili ja mëson shoqës vet që të katër sure, Ensum, kullu vallahi, kullu rabbil felek, kullu rabbil nasin, edhe idha zulzilet il ardu zilzaleha, apo suratul zilzal. Qaj i cili amson shoqes vet që të katër sure, që ki njeri ka me qu një jetë të lumëtër me shoqen e vet. Pse ka me qu një jetë të lumëtër? Se mas parher i ka dhënë se Allahi është një, me cilësit e veta në të cilat janë të përmenta, do të thot të shka të surja kullu vallahu ahad, apo të surja ikhlas. Po masënej, jam son kullu u rabbil felek edhe kullu u rabbil nas, surë me të cilat Allahu azza wa jalla ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me lip mbrojtje prej shejtanëve. E në një shtëpi ku nuk ka shejtan, aty ka bereqet. Ama në një shtëpi ku shejtan ka, aty bereqet nuk ka. Edhe surja Zilzal, për të cilën sure thonë dietarët islam se çaj njeriu i cili e mëson edhe din këtë sure, e ka kuptuar tamam se një ditë duhet me dalë përpara Allahut azza wa jalla. E qaj i cili e din se duhet me dalë për para Allahut azza wa jall, edhe me dhanë llogarinë, ki do thot kujdeset mirë se qish ka mos sjell do thot me burrin e vet, edhe qish ka mos sjell me gruin e vet. Do thot, to katër sure, qaj i cili i mëson, edhe atit manojnë, edhe qaj njëri i cili gruz vet, ja mëson që të katër sure, që ki do thot ka me pas jetë të lumtër, edhe ka me pas dashni edhe harmoni. A kuptu? Për ata që do thot, burri duhet me investuar me një sen. E tash, pasi që ka investuar, edhe ka dhonë, edhe i ka krejt punë të obligimet, atëre fillon jeta. Po jeta nuk ashtë njerëzi që shemendojnë, në gjithë herë pa probleme heqë, ja. Na në këtë dunjo, për shka kemi arë? Kemi arë këtë dunjo për mi kaluë dhe thot ato probleme. Lineb luakum e jukum ahsenu amela. Thot Allahu Azza wa Jall, ju kemi qitë në dunjo për mi u bo i ptila, për mi u sprovue se cili prej juve ka me punu punë matë mira. Dhe thotë, kur dash në dunjo, dhije që ke ardhë për më sprovue. E, edhe familja, dhe thotë, si familje, në ta ka sprova. Ka probleme, të cilat sprova dhe probleme, ti si musliman, dhe thotë, duhesh me i te i kalu. Qysh mundesh me i te i kalu? Mundesh me i te i kalue, atë sprova dhe atë probleme, vetëm se që ashtu që shka mësu Allahu Azza wa Jall. Se nëse i praktikon, fjallët e Allahit dhe fjallët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë pa dyshim, se që ato sprova kemi kaluë shumë mirë. Pse? Pra të syje se jarneki ma i mirë i njeriu, të kusha konë? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe të thotë Muhammedi a konë njeriu, i cili a konë në shëmbëtyra ma i mirë e njeriu në si përfashën e tokës. E raj mas mirëti të thotë ka ditë mi bojë i badet Allahu të zërgjen, edhe jetën e vetë mas mirëti e ka kaluë me gratë e veta. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. A ka posë probleme aj? Po ka posë edhe aj. Dhe thotë aj, si Muhammed, si burë, më i mirë në sipërfaqen e tokës, si njeriu më i drejtë në sipërfaqen e tokës, megjithatë ka pas probleme. Kur ai ka pas probleme, për neve pra mos folmi. Ashtu që i ka ndodhur një herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që një muaj nuk ka folur me gratë e vet. Sa që kanë ardhur sahabët kanë thonë çka u bë? A mos i kishte u gratë, çka u bë? Do thotë se e kanë pas se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka punë mirë me gratë e vet apo. Dhe janë mbrengos shumë. E kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas të lashin me ta, dhe thot edhe na prafina me pas pa dyshim të lashi me gratë tona. E, ilaci shka ashtë? Ilaci ashtë se na shumë pak e lezojna Koranit. Ama me konë si e lezojna Koranit, edhe i lezojna qëta jetet në të cilat Allahu Azza wa Jall, na mësën se qysh mos jetë me gratë tona, s'kena me pas problem. Pra ta s'kjo thot Allahu, kur njeri ka problem me grujnë e vetë, e nuk ashtë të ndëgjushme, nuk e respekton burin e vetë, atëherë pra shka duhet me bo, fa i dhuhun me. Mas pari herë duhet me i bojë nasihat, me këshilu. Dhe thot njeri u bjede të eshë me shka, me la. O ti filan, pa apu ullë shu të po.
Shire ke bon, qëtë pun, qëtë pun, qëtë pun, nuk e ki mirë. O e ti fisni, pa hungjë pa për fisnike. Ullë edhe bisedat. Ajo biset ku duhet mu kon? A duhet mu bojnë midis rrugës me të morë nga shketë këshia, që ki probleme duhet tonë? Ja. A duhet mu bojnë për para fëmive? Ja. Ka një sen. Se cili e ka një dhomë në të cilën flenë me grujnë e vetë. Edhe kur bjene e fletë e dhoma vetë, e mshela të qelësin, sram, e ishlon përde. Për shka? Mës me pata një kushti që shka po banë arqeta. Por jo, nuk ka puna veç mës me pata që shka po banë. Po edhe fjallet, edhe aja është do të një marë. Pra të asfjë pra muslimoni e ka për obligim, kër ka probleme me grujnë e vetë, me ullet edhe me i diskutu ato probleme. Po një njeri i cili nuk i diskuton këto probleme, shka banë, ato probleme grumbullohet. Nja, po nja, po nja, po nja, po mushet. E kur të mushet njëse shka banë delër. Si delër, prishet aja. Pra të asfjë pra muslimoni për po delër, kur grumbullohen i pastron. Grumbullohen i pastron. I grumbullohen i pastron, ajo do thot puna hec mirë. Ama kur nuk i pastron hiç ato problemet, atëherë çka bën ti ditë dhe të prishet kaj. Kjo është do thot faza e parë. Po ka dhe një herë dikuj la fjala nuk i ban dobi. Ti i fol një herë pa smer vesh, i fol dy të herë pa smer vesh, i fol dy të herë pa smer vesh. Thot Allahu azza wa jall do thot në rend të dy çka do të më bën. Fahgjuru hunne. Dhe thot do të mi bo hijgjera. Qysh bo të hijgjera të gruja? Dhe thot në asratin ku flenë burri me grujen, se se cili a martu, dhe thot për me flet me grujen e vetë. Edhe gruja është martu që për me flet me burrin e vetë. Atër shka ban, ja këthen shpinën. Ja këthen shpinën, kër ja këthen shpinën, dhe thot ma gjoja me o rejtur të gruja shka është, që burri vetë me ja këthi shpinën. I thot do të filan, do të filan, a filani ka dek për ti. Po pse ka dek? Po për ata që se unë të këshilova, ti nuk desh të më drejtu, masi nuk desh të më drejtu, pra, atëre pra unë për ty nuk kofsh kanë burë. Se më konë burë, ti ma në dëgjën fjallin edhe më respekta. Edhe atëherë një ditë, dy ditë, ajo do drejtohet nësë ashtë gruje shka merë vesh. Po nëse nuk ashtë gruje shka merë vesh, atëherë qka në ka urdu për Ambej sallallahu aleyhi ve sellem, edhe Allahu azza wa jall ka urdu në Kur'an, fedribu hun, atëherë do të dhëtë me përdor pak, që shpëtojnë këto modernistat, dhunën, dhe me këtë që na muslimat përdormi dhunë ndaj grave tonë. Por aje nuk është dhunë, por aje është dhe tëtë një mas për edukative, e cila mas edukative dhe tëtë praktikohet e fëmit, a gratë dhe tëtë hinë rejnin e fëmive. Dhe tëtë edhe gratë ka dhe njëherë dhurt me u eduku, su kush ka edukohen dhe tëtë fëmija. Pra të asyje pra prej sunetit të Rasulullah sallallahu aleyhi sallam, është që shdo burë të soba e vetë e fjetis me pas ka një thumë për mi dera ti. Edhe kur nuk dëgjojt, me thonë këshira, e të pa thumë në adje, edhe thumë pra të të vazhdojnë edhe për tyje, edhe atër e drejtonë. Por dikan, as thumë pra nuk e drejtonë, që ata shka nuk e drejtonë, as thumë pra e drejtonë shka turpi, marja. Pra të asyje ka thonë për nga mejë sallallahu aleyhi sallam, fej lëp të stahji, fe fal ma shi. Nëse nuk djenë marja, qka dush pëna? E kur ti plas njëriut marja, atër e ma pjatina s'ka kur gjonë. A më përderi sa njëriut ka marë, atër e taj njëri dhe thot ka hajr edhe ka përpare. El haja u minel iman. A thonë për nga mejë sallallahu aleyhi sallam, marja ashtë prej imanit, ashtë prej besimit. Edhe zakone që do njëri për dikujna i vjen marë. A mas shumë ti pikujna i vjen marë, mas shumë ti vjen marë dhe thot prej familjes tonë. Pra ta syje dhe thot, ka urnu dhe thot Allahu Azza wa Jall, na jetet shka vinë më pas, kur burja dhe gruja dhe thot kanë probleme, duhet me gjetën një njerë ka ona e burit, edhe një njerë ka ona e grujës, edhe ato dhe thot me gjukua në mesin e tenëve. Pa hajde të ulmi, ti këshila probleme. Unë jam të thonë qështu, a e po thotë qështu. E hajde, ju pra, ka të zonë qishme bo. Kush anë drejt? A është ajo, apo jam unë. Edhe kur ulim dhe thot njerës të cilë një njofin dinin islam, të cilë t'i kanë friga Allahut, edhe njofi sunetin për jamej sallallahu aleyhi sallam, atër e tojnë ati në burë këshire ki friga Allahut, shka pak maherët të shpia, mos u silë si ka padaji, ki nevoj dhe thot me ushqie familjen tane, mu interesu për fëmijët e tu, edhe me adhon drejtën shoqës tane, për ata syse e karë për tije, e jo me maltretu edhe, dhe thot, bëhot këshilohet, muslimani, amërësh, edhe ajë si tjetë musliman, si tiket friga Allahut azza wa jall, e pranon që atë këshim të cilin dhe thot, dikush jep, pse i ka marë për dhe një kujna. Por njëjtën gjallë, do thot edhe ajo gruaja e cila do thot ka dalë prej binarëve, i thot ki frikë Zotit, për ata syse burrin e ki tamam me vend, por ti pak e pas këtë prurë, nuk kofshi të rregullu shtëpinë tamam sikur ka duhet, apo pak shumë jetu folën, nuk po ja respekton babën, ose s'po ja respekton nonën, ose nuk po e ruan pasurinë e tij sa duhet, apo e vladin nuk i ki parasysh probleme të cilat ata i kanë mes veti.
po me konë se as kjo nuk sjell dobi, nuk bujnë mundreqen, atëre shka, atëre jeta me Zot nuk quhet. Masi nuk quhet jeta me Zot, vjen dhe thot ajo faza e fundit, të cilën ashtë, shka i thue, hesti të shpia jo të shko, e une për nej të shpia jo. Por që kjo puna hesti të shpia jo të shko, edhe une për nej të shpia jeme, dhe thot pas ka faza, ha? Faza e parë qenë ka me këshilu, faza e dytë me ndarë për shtratit, faza e tretë me përdorën ka dhe njëherë masat edukative, e cilat dhe thot qenë ka shkopit. Mase masa e katër shka qenë ka, dikush për familjes sajnë edhe për familjes tane, mjë hindër mjetë mjë pajtuën. E nëse kretë këto punë nuk bojmë, atër dhe thot vjen faza e fundit qka është me unda. Shkëndamja të cilën për fatë keqë, na muslimant nuk përmujna me kuptu dhe me morë vesh, edhe kjo i ka rejnët e veta. Qish i ka rejnët e veta? Dhe thot mas pari her ka një ndamje, e cila si pasunetit të Rasulullah sallallahu aleyhi vesellem, e na jemi muslimant dhe të unat dhe thot dhëtë mi bon si pasunetit, edhe ka një shfar ndamje, e cila nuk ka pisunetit jesh, e cila është prej bidatit. E na i kena thonë vetit muslimant, po, a i kena thonë, shka dëgjojna urnin e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, po, a kena thonë si çdo bidat është risi, çdo risi e qon njerin në xhehenem, e atëherë pra, edhe te ndamja do thotë duhet më kanë pak më me usul, duhet më kanë pak më i matur, edhe duhet më ditën punë të mirë me quhen në vend. Çish duhet muslimani me ndashësh në vend? Kjo është një ders të cilin duhet me ditë secili musliman, e inshallah asnjëherë nuk i bën puna vaki. Do të duhet me ditë secili musliman, po inshallah asnjëherë nuk i bën puna vaki. Se thot për Amir sallallahu aleyhi ve sellem, prej gjonave ma të urrejtura, prej gjonave ma të urrejtura, të cilën Allahu azze o gjell e ka bo halal, a din cilë ashtë talaki, të thot që kurë rizimi, me shlu e shoqen, që ta Allahu shumë e urrej, po me gjitha ta e ka bo halal. Po qysh, na kam shu për Amir sallallahu aleyhi ve sellem. Kër njeri ju i ka përcen këtë faza, e këshilloj, u nda për ishratit, të thot deshti me eduku, su edukue, edhe hini dikush tërmjet nuk ndreq, atër e shka bohën. Ka një sen, shka gratë dalojnë prej burrave. Me shka dalojnë gratë prej burrave? Ashtë një djetar i Egjiptit, ata burrat të cilet nuk falen, i thënë ju, më skoqi me menstruacione. Se veç gruja kërë ashtë me menstruacione, nuk falen. Nuk falen namaz. Ha? A kuptu? Dërsa, nëse s'ka menstruacione, dhe thotë duhet më falen. E këtë qështje dhe thotë duhet me pas parasysh. Qa duhet me pas? Dhe thot duhet me pritën kohën kur asaj i kalojnë menstruacionet. Pasi që ti kalojnë menstruacionet, atëherë më ti nuk flenë me ta. Me shështë të tonë më nuk flenë. Atëherë e ullë, atë nga edhe i thunë. Oj ti fisnike, unë e ty të hola, edhe të ndajta prej shtratit, edhe përdora forcën, e bona idiot, e ka zoha të thot, e prishat burni në teme, se nuk ka burni mi amshu një ngruis, një shkop ose një shkull. Dhe thot e prisha në burni në për mukon bashkë. E pasën e shka e hupa dhe ftyrën teme që ka shkova i kalzova këshirë që i kam problem me ty ose i kalzova babastan ose ti i kalzova babastan. Dhe thot, edhe kjo nuk boni dobi, pisodit ti je e shlume. E kemi qarë? I tuhe të thot, je e shlume. Fjala je e shlume. Ose arafë që, hem të talik. A pëton ti dhe thot, je e shlume. Nuk thot, një qitë miherë. Një qitë miherë ti je e shlume. Po, një herë thot, ti je e shlume. Edhe e pisha ti momentit, dhe thot, ashtë e shlume. Nuk ka më gruja e jote, dhe thot, ashtë e shlume. Kjo ku duhet me nejtë kur shluhët? Duhet me nejtë të shpia jote. So, thelathet e kuru, thot Allahu Azza wa Jall, dhe thot, duhet me nejtë, so, tre pastrime. Dhe thot, tre pastrime. Ka përcen, faza e pastërtisë po vin menstruacionin. Ka përcen faza e pastërtisë po vin menstruacionin. Ka përcen faza e pastërtisë po vin menstruacionin. A kemi qartë? Do thot tre pastrime duhet benete te shtëpia jote. E kur të bëhen tre pastrime, do thot ka përcen një mujë, ka përcen një mujë, ka përcen një mujë, ajo kur të konë të shpia jote atë, ti hiq nuk tra pishman. Do të nuk u bone hiq pishman, kur ka përcen tre mujë, edhe ti s'ke flet me ta hiq, atëherë e merë për dore edhe e qënë të babave. A kuptu? A na, që që praktikojnë, dhe zërë?
Aja praktikon që të metodë Dani Kush. A kini një Dani Kush ka e ka shlu gruën e vetë në qëtë mënyrë. Me prit të këtë të sa të ka përcim dhe stacionit, po mase me ullë, me thonë ti e shlume, e mase me nejtë të shpia vetë tre mujë, mase mas tre mujëve, e qutë të baba vetë. A e kini një Dani Kan? Ha? Kërka nuk e kini një. Për çka? Për atë asyri se na jemi veç 5% muslimat. Dhe thot, islami ashtë 100%. Ama na, për qatila islamit, e kina kuptu islamit 5% veç. Ama na dhe 5% për islamit nuk e kemi kuptu. E si dhe mos jetën tonë, dhe thot të cilën e jetojna me gratët tonë, dhe thot shumë pak e kemi kuptu e inshallah Allahu Azza wa Jall na drejton e na uzon ka hajri. Për çka janë qatë tre mujë? Janë tre mujë për çka? Për atë asyri se Allahu Azza wa Jall në Kur'an ka thonë. E talaku me rëtan, fe imsakum bil ma'rufin, e u tasrihum bil ihsan. Ka thonë, talaki, apo shkururzimi ashtë trehe. Dhe thotë, qa që rëndësi, që ka Allahu Azzogjel, i ka dhonën punës, ndërmjet burit edhe grujës, dhe të kalon dhe partën më këputën. Së kush ka në gjyqet e Evropës, e së kush ka në dhe thotë, sisteme tjera. Po jo, ti ka bove një herë, nuk të begjinis e shlohën. Po masa nena, nejtë e tre mujtë ditë e thaë, po kanalve, po në kanë fëmi. Po filan kohën e kena pasë mirë. Ka dhe njëhera kohën e në dëgjushme. E në mrena qatimve tre mujve, ti të më tek, a mërvesh, edhe i rave pishman, ki drejt me këti. As nuk ki drejt me shku me morë kroshë që tri, as një qahë tri, as dëshmitar tri, janë atë dëshmitar që ka në konë të maqëmi të vazhdojnë. A masit ka përcejnë tre mujtë, ja, ma të tekrar, me shku mi thonën, Allah në mri dhe për hamer kaulinje. Sa pelit dhuratën që ka që peliti. Pse se e patin dore e shlove që daj ma, ki mu denu për zditja. Dhe thëtë denime edhe obligime tjera. Ama tre muj, Allah e dha fatë. Mërëna tre mujve, të më tek tje, ajo u përmësu vëndreq, atër ki drejt dhe thëtë me këtijet e masë. E kur ndodhit dhe thëtë njëherë, masën e shkoj jetë, ajo apet, u këthin dë vetën. Ja apet, jetën metode përdore e shlove sa u banën dyherë. Kur bohën të thot dyherë, atëherë mo me tretën herë, ose kime mojten, ose kime shluve. Po tretën herë mo nëse e shlove, atëherë mo nuk i drejt me martu qatë gruje, pa mos e martu dhe një kusht jetën. Që kja është dini jon i pastër islam, i cili qashtë shumë rëndësi i ka kushtuar punës martesis, edhe jetës familjare, sa që nuk i kalon mi herë dhe të parën më putë, pa e para, po e dyta, po e treta i shala mos për drejtohen. Po nuk drejtohet, e në të katërtën, atëre kur ta martën dhe një kusht jetën, ti ka me të ardhë i nati. E kur vjen i nati, atëre për dy të desh martoj desh mëse martohet. Masi ta shlën, aj i pare, dhe tëtë nëse nuk ka jetë mirë me ta. Po këto janë në rastet të cilat shumë pak ndodhe. E tash, kur ndohën, qysh do të mundo? A do të mundo me shku të jonë këtë petki? E mi thonë, gosakash dhe gosakam, ti gosakash dhe gosakam. A që shë e kanë musliman puta? Ja, si kanë musliman që shë të punë. Po muslimani që shë ka punë? Ka dalë, na kërë nga bërë një qa, kërë nga posë dëshmitara, po për shkojnë api thina që të dëshmitara. Neve nga ka bërë një qa filan hoxha, shkojnë ata thina që të filan hoxha. A që e filan hoxha kur të ka bërë një qa, dhe thëtë për pas ka ditë me të bërë një qa. E qëtaj, nuk për ditë ka ti me shkorizu, për dhe shka me shkorizu kush, jonke dhe petki. E pse pra atëherë nuk lipe pi jonke dhe pi petkit me të bërë një qa, për dhe shi më bërë një qa me hoxha. Po vallai desha më bën një çam me hoç se ka thonë Allahu në Kur'an se mos bësh një çam me hoç e ki nisoj sikur me fletën me atë gruën që ka në rrugë. Po edhe mundo me gruën tonë, me jonkin e me spetkin, tash nisoj sikur më bën sikur ai çafiri, pse? Për ato syse nuk e praktikove ligjin e Allahut edhe urdhat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Au kuptu, sikur çka do thotë liçahi, obligim, çashtu edhe shkurrëzimi është obligim. E çast shkurrëzim kush duhet me vnu kushte? A duhet me vnu ti si burë, se e ma i fort, apo duhet me vnu ajo si gruje shka ma e dopt, ja. As njani do të të gënojnë kushte. Për shka? Për të asyje se njeri kur ashtë i smut, në këmurët vetit me dhoni lekcija. Po duhet me shku të doktori, e doktori me kontrolu, e ja matë për disakin, e mas e ne e këshirë, a ka sheqen, a s'ka sheqen, e mas e ma në fundi a këshru në diagnozë, do të ti duhet me të dhonën, qësi loj i laqë. Ti do të thot faktikisht je i zemrum shumë. Edhe ajo është e zemrum me shka pëndohë. Të ditë jeni të smunë, mes juve kush gjikon? Gjikon dhe tëtë kush hoxha, i cili dhe tëtë nuk banë pa drejt as tyje, po nuk i banë pa drejt as asajnë. E që ki hoxhë me shka pëndohë?
nuk punon me qefin e tina, po punon me fjallët e Allahut edhe me fjallët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por din suzi, qa i cili nuk ka din, kur vjen një hoqë edhe i thot, o Allah, ty takon që mi adhon mehrin, edhe ty obligohesh qështu qështu, edhe ajo vajzat dhe thot, kur ta mehrat mehrin, apo i përgjithsi, i vajzit kur e merë, në fillim nuk e kam pas mehrin e manë, pa e kam pas dvogët shumë, a i vjen edhe thot dhe një fjallë me të sinë e ranon hoqë, edhe ranon fjallë Allahun e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Allahu azza wa jalla i drejton ata njerëz që do thotë nuk bën do thotë idiot. Sikur çka ka pas raste kur ka shku hoxha i ka nda, dhe i ka thonë ti takojnë 5 lira, edhe takojnë 3 muaj edhe ditë, ka thonë që janë ti t'ja 5 lira, a kiti më vadan muaj një motër sikur çka ka ndonë në motrën filanë. Do fjalë ti shifon, do fjalë fol vetëm se çaj i cili janë dinsës, i cili nuk e ka kuptuar dinin e Allahut azza wa jalla tamam. Por dini i Allahut çka është? Dini i Allahut është që kur dohën me adhonën një qahin e vetë të cilin e ka pasën fillim. Edhe me u përgjegjën dhe thotë për fëmijën të cilin e ka ajo. Për atë syrë se e fëmija është joti, ti dhe thotë dushme veshë dhe me mbath. Po nëse du të mi dhonë gji, dhe thotë dushme apagu edhe gjinin. Dhe thotë du të mi apagu dhe thotë edhe shka e rritë. Kretë të gjonë ajat të cilat Allahu Azza wa Jall ne ka shpjegu leve në Kur'an. Po leve që ne ka shpjegu po ka zbrit komplet sure. Sure të tala. Sula e shkurërzimin, e nga ka kadzu, kush qëfar obligim e ka. Por ne, ku nga bjen mirë, e qojna me Kur'an. E ku nga bjen keq, e qojna me janko dhe me petko. Këta njerës të cilët, kur i bjen mirë, e qojnë me Kur'an. E kur i bjen keq, e qojnë me janko dhe me petko. Këta njerës qka janë? E tu minu në biba din kitabi, vë tek furu në biba. Apo boni si kur ata, jahudit të cilët, e kanë besu një pjesë të librit, edhe e kanë mohu një pjesë të librit, qaj njeri që një pjesë të librit e beson, e një pjesë të librit e mohon, këtë dhe thot, ashtë si jahudi. Inshallah Allahu Azza wa Jall nuk në banë prej tënëve, e inshallah në banë burat të mirë, të cilët dhe thot punët e tona, jetën tonë, bashkëtore, e qojnë a qështu që shna kam su Allahu Azza wa Jall, po nëse Allahu në banë i ptila, inshallah Zotë nuk në banë i ptila, atër dhe thot edhe munda qështu që shna kam su Allahu, edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Këtë dëkuri për fatë keqë, të cilën nuk për emsojna, për atë shqie se nuk për lezojna Kuranin, edhe nuk për lezojna sunetin e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, për atë shqie për andodhen kësi loj probleme, të cilat probleme me të madhe, për ndëgjojna shështien tonë, filani u martu edhe e shloj. Pse e ka shlu të akur një shfar sebe, të akur një shfar arsyje, të akur një shfar gjoje shka burët me lirë dhe thot jetën bashkëtorë. Për këtë çështje pra, elus Allahun Azza wa Jall që Allahu më shtu dashunin mesin e muslimanëve, edhe më shtu respekt mesin e muslimanëve, edhe më shtu mëshirë mesin e muslimanëve, e jeta e tyre më kanë çështë sikur ka qenë jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me gratë tina. E kulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa akhir dawana an alhamdulillahi rabbil alamin. A vopo? A bana e shoh kush? Mos mo i dhu. A kupton? Unë kam folë, ama ju mos mo i dhu. A ba qështu? El muslimun ala shuruti. Thot për Ambej sallallahu alaihi wasallam, muslimant janë me kushte, me ato kushte. Jo i ne shumë kalabalat këtë mbëstivar një jatë. Unë janë vesh një asë, taj pishku ku. Me dash mu përla, ju më rajtë. A ma me dalë me ta vetë, atëre se di jatë. Dhe qëtaj, kështu ka një sen. Masi që një kalabalat, e unë janë veç vetë, nëse e foli të një laftë keq, ju prejkë. E unë e përdu me foli një laftë keq, ama me kusht nëse nuk prejkme. A ban? E, para se me folë atë lafin e keq, po du mi u kazu një mesele. A keni ndëgju për një qfar khalife i madhi muslimanve, i cili e ka pas jemin Harun e Rashid. Ha? Harun e Rashidit. Dhe ku a kon khalife me zon, me eme. Po le që a kon khalife, pa a kon njeri i cili e ka dash ditunin. Sikur ju që ka e do një ditunin, krej. Se mos me pas dash ditunin, s'kisha arë që do, a kuptu. Dhe ta të keni dash dhe keni arë, zotë ju është problem. Me gjemet. Me dash ditunin. Jo gjithë se cilit Allahu Azze o Gjeni a banë asim, vallahi, vallahi. Nuk keni veç ju në gostivarë, në gostivarë këtu ka, mashallah, sa veta i një. Këtë gostivarë në muslimani. Ama ju, vallahi, ju ka dash, ju ka prumë, këtëm. Thot Muhammed sallallahu aleyhi sallam. Men yuridillahu bihi khairan yufakkihu fi din. Çatina shka Allahu ja don të mirën, ja ban nasib me mor vesh din. Wallahi, nuk ka mirësi më të madhe se sa me mor vesh din. Tamam. Sa për shembull musliman, gjithë mora që kanë
me pas morë vesh se qysh lot gruja. S'kisharteve të ndamin. Se nuk ka njëri cili e man 3 mujt dit për e në vetë të shpia, e nuk dhe t'hajbe, këta o atë njëherë. Këtë regull kishe ka vesh islami e ka. A më pratasirë se na nuk e kemi që në regull, e shtojna grujnë e mo, i lojna thmit e ton jetima. A ma me pas këtë regull që ka në kamësu dhe të dini ju në islam, s'kishime me pas qëtë problem. A këtë regull kush ta ban nasib? Ta ban nasib që Allah ta ka dasht mirën që për me mësu këtë punë. E që ki Harun e Rëshidi, nuk e ka pasën selin e vetë në Medine. Se kur ashtu e dhe thot shteti islam, dhe thot ka ndalë për Medines, e një kohë të gati kanë pasë dhe thot selin në qëtë Irakin e Sodit, dhe thot kanë të zhvillu lufta. E muslimantë kanë pasë probleme në Irak e Moskvojna për Amerikanë. Frek Allah e kam i hek për atita më këtën, për elhamdhe e ka shtin atit që me pasë se kanë atë zajflëkin e vetë. A kemi qanë. E, kur ka ardhë me dine, me vizitu gjamine për Amerë sallallahu aleyhi vësallem, për ata të se tre gjamia janë që kanë dunjohë ki drejt për shku me i vizitu. Cilat janë ato? Me gjithë laksaja, që ka përfat kje që kanë dorë. Jahudit, ashtë gjamia për Amerë sallallahu aleyhi vësallem, edhe ashtë qabja. Edhe në këto tre gjamia se vapët ndryshojnë. 500 se vapët për një namaz janë me gjithë laksaja. 1000 sevape janë të xhamia pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. 100000 sevape janë në çabe. Për ata që njerëzit hakatin ka 10 ditë, 15 ditë me lidh parë me shkuë në çabe, me shkuë, mu fal, pse se sevap i madh shumë ata. E ka ardhur Harun e Rashidin çabe, kur ka ardhur Harun e Rashidin çabe, në atë vakt a kanë një dietar i madh i cili është edhe themelusi i mezhebit, që e quajmë mezheb Malikia. Keni ngu për mezhebin Maliki? Ha? Thejnë të lahë gjithë për para, katër mezhebe janë ha. Mezhebe Hanefi, një, masën e Maliki, dy, po masën e Shafi, tre, masën e Shka, Hanbeli, katë. Ato qërë, këtë batir janë. Nuk ka qështë, ka dhe qërë që janë ha, po si kanë ledzuhë, si kanë pohë, i kanë nëmë veç me katër. Po edhe me katër banë, kujta. E, që ki djetari imam, që ki imam Maliki, akon shumë djetari imam edhe njofës i miri haditit për Ambej sallallahu aleyhi sallam, edhe traditës banorëve të Medinës. Po për më konë djetar i madhë, dush me pasbo një shka, me dalë një shesh, e vej pra jote. E që ka dalë zoni që tina shka konë djetar i madhë, që ka dalë një shesh, a shumë interesant. Tregohet për ta në kohën e tina se një gruje duke e la një gjenaze, a përvesh, ju pas kanë gjitë dora për gjenaze, të rakësh, ju kanë gjitë dora. E kërë kanë gjitë në dora, hakat me shkep, sën me shkep, dora, të për gjenaze. E që taj prit me dalë gjenozja, s'ka, prit, s'ka, prit, s'ka, kur hinë mrejna, kur këshirin, ju kanë gjitë dorë. Bin halë, shka me bo, a me prej gjenozën, a bja prej kësaj dorë. Shkërën veti njerëzit apo të, s'podin që shme dalë gjeva, me prej gjenozën nuk banë, se nuk banë dhe tëtë me damtuve, dhe tëtë njerën e vde. Po me prej njerën e gjallë, që shme prej njerën e gjallë, ka se be pëse mu prej njerën e gjallë. Vetin djetarë nuk di, shkojnë e vetin ima malik. Qëta, ha? Kur shkojnë e vetin Malikin, thot, shkojnë i vetën e qatë grujën, shka fond mrejnë ati të la gjenazën, shka ka menun qatë vakën, kur a fond të la gjenazën, hinë e vetën e buhëta. Thoj, ti kur keve të la gjenazën, shka keve të menun? Valla tha, une kur kesh të la gjenazën, kesh të thonë, hey, ku ku për ti, ku kime shku e po, kurva e madhe që e konë ti. Edhe, thoi, vallaj që shtu pas ka thonë, thot ima Maliki, shkoni vetëne, aje shka pas ka thonë për gjenozën që i akon kurve mame, aje ka po dhe njëherë të bon kurve dni, ha? Për mi thonë dikuna që i e kurva, ose që i e kur, dush me pas po, me sytë të tu. Shkojnë e vetë, aje ke po dhe njëherë të bon kurve dni, jo se ku po për shka kanë thonë njëzit. Eh, masi se ke po për shka kanë thonë njëzit, dush mi hon këtë atë shkupi. Dhe dhëtë, kur kanë gjithë që dikujnë atë dani vlafë, shka se ke po me sytë të tu. Në leje që si ke po, se për kur di duhet 4 parë sy me po. 1, 2, 3, 4, 4 veta, që do? Me pas po filonin duke bo kur një, atërë duhet mi thonë filonin ta kurvar, e asë e qenës mi thonë kur. 4 ku ta shojnë, ama ku ta shëve që 1, ose 2, ose 3, nuk planohet dëshminja. A kemi qonë. Thotë, shko një epë janë i 8 shkupi. Ja, opin 8 shkupi. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kur bati të avaj e ti që prap, ju shkeje për dora. A kemi qo? Ju shkeje për dora. Kur ju shkeje për dora, thoi njerëzit, për fikin që e ka pasit, për diturin që e ka pasit, thoi Teresa Asht, Imam Malikin, Medine, ma fetva nuk jep kërkush. Ki veç du të menon fetva. Edhe qofën njerëzit për kejt dënjojës, ka ka pasit musliman në dhvak, a në dhvak dhe thot, musliman ka pasit tek të erti, në Kin, Hebele, tek të erti të nanë, në Turki, a mërvesht, e ka pasit musliman tek të erti ketë Afrika, a thonë musliman, dhe thot, a thonë Shponja ketë musliman. E vinë, a përdojnë prej Tunisit. Tunisia, ashtë 5.000 km lartë për Medinës. Edhe i kanë tregatitë 100 pyetje për Imam Maliki. E për atyre me 100 pyetjeve, përgjigjet vetëm 4 pyetje. Për 100-ve, 4 pyetje përgjigjet. Që kja alim, imam, shumë. E i thojnë ato djetarë. Thojnë, që shkila muktina atë e poklë jonë ato ti qëfar hoqët, madhë dit, e na ti kina parashtu 100 pyetje ti, veç 4 gjevapë e ke dhonë. Që shkila me dhonë atyre që Maliki s'ka dit me dhonë gjevapë. Ka thonë, shkoni, thuni atyre, Maliki nuk dhonë me hinë gjehenem, se me pijuve. Thuni lirisht që unë nuk përdu me hinë gjehenem se me pijuve. Qëta 4 i di, qëta shka e për një gjelof. Qëta qërat nuk i di, atën e nuk hinë gjehenem se me pida një kujnë. Ama na, shka? Na, sina, asta i thoni vogëli Maliki dhe këtën, edhe këtë gjelof dina me thonë. Zdina të na me thonë, se di, këtë dina me thonë gjelof. E pra të atyre që akonë që ki Maliki shumë hoxh i badë me emën, a që kush edhe khalifja i musliman, Harun e Rashidi, me shku me ngu ders të ajë. Edhe kur a qu me shku me ngu ders, më ratë një tani, që shmoj ders? Ha? E qënë policijën. Shka një me hoqën, apëtën? Se në hoqën, apëtën, dhe të vele të unë, apëtën, dhe të më kanë zhojë ders. Edhe atër ka pasë qështë, jo vështë tënë. Dhe tëtë këtë radit, ashtë për primatë, apëtën. Edhe shkojnë dy zapti, ku shkojnë dy zapti, apëtën? Alo, ku është a filati steki? Shka dhe një? Këna ka qutë, halifja me të morë, me shku, mi ka dhu des. Imam Maliki, apo të, kjo që e akon alim, pa akon edhe burë, buzimtarë. Ka thonë, shko, thuj, atina Harunit, Harun e Rashidit, halifës muslimanve, kuja një laf, el ilmu juzar, wala jezur. Kja shkale Imam Maliki. Ditunia vizitohet, e ditunia nuk shkon këkan me vizitu. A kemi qo? A vjen fakultetit e shpia neve me në mësu? Nuk vjen. Për na duhet me shku të fakultetit. Dhe thot klasa, a vjen të na? Nuk vjen. Na duhet me shku në klasë. Po këtë qështje, khalifja i musliman dhe Harun e Rashidja ka kuptu shumë mirë. Ka thonë kalarë se mirë e ka. Për në me. Unë e përdu ditë një, unë e ka me shku. Ta ja për kanë. Edhe qohën, edhe shkon. Këtë Maliki. Kur shkon? Maliki dhe thotë sigur dietari ma, i ban hizme, khalifja i ka, ha? Kretari i shtetit, mërvesh, muslimani. Mas i bojnë mua bete, i e kafe, sen e kret, të ta përdojnë që ta i lëmë, po, e që që ta i piksaj karikës, unë që ti poshtë, unë e përnej në altë. Talebja dhe të dhëtë me nejtë poshtë, hoqja dhëtë me nejtë në altë. E që hëtë Harun e Rashidi, khalifja i muslimani, unë që të poshtë, edhe Maliki nejnë, këtu i ka zonë dersin edhe shkon të shpia. A u kuptu? Kur një khalife i madh i muslimanve, a shponj poshtë, edhe ka ngu dersin, edhe ka shku të shpia, atëherë pra, kritika për neve shka me.